Dhe reagimet kanë qënë të shumta, ne do të lidhemi tani me kolegun të Mora Vdia, i cili kanë ndjekur në fakt të reagimet për gjaditës së sotme, për atë që shumë e kanë quajtur një provokim të radhës nga ana e palës serbe. Të Mor, provokacia me gjandarët serb që kalojnë kufirin për 10 minuta. Çfarë ka ndodhur së pari si pas informacioneve të tua, se vetëm një foto është publikuar me një automjeti Land Rover dhe 4 pjestar të gjandarmëri serbe si që saktësoj dhe policia e Kosovës. Çfarë ka ndodhur në ato 10 minuta? Në ato 10 minuta në pikën e kalimit kufitar në Merdare ka ndodhur ajo shkelja e rënd e cila është quajtur incident dhe është incident edhe në bazë të marrëveshjeve ndërkombëtare dhe në bazë të një marrëveshje që është nënshkruar në vitin 99 mes të ish Jugosllavisë atëhershme edhe autoriteteve të NATO-s pra se tampon zona e cila është në kufirin mes Kosovës Serbis nuk du mund të shkelit dhe deri para disa viteve duhet të theksojmë që kjo zonë ka qenë e kontroluar dhe autoritetet e gjandarmëris apo shtrisë të Serbis e kanë pas të ndaluar një zonë tampon për afro 5 kilometrash. Kjo është shkelur dhe kjo është marrëveshja që është shkelur disa herë kohëve të fundit, por kjo e mbrëmshmja është faqur në mënyrë cinike, pra edhe në pikën e kalimit kufitar, ku është ajo më e madhja në Merdare dhe hyrja tyre dhe ajo gjyra që kanë bërë me gjipin e tyre gjendarmeria serbe ka qenë saksisht inqizuar, filmuar, dokumentuar nga policia jo në kufirit, ku është bërë kjo në shenjë edhe një shenjë demonstrimit e një force ose një shenjë demonstrimi i cili duke që një kërcnim për të provokuar incident, pasi aty janë edhe forcat tonat e policisë dhe letësisht mund të vinde edhe një incident i cili si pas ministrit e brendshëm e Gjelal Sveçla, kjo është politike serbisë, cila me politikën e saj në politikën e saj të kërcnimit është ajo çfarë donë të diktojë jo vetëm veprimet në rajon, por për të kërcnuar sigurinë jo ndaj vendit tonë, por edhe vendeve të tjera duke përfshirë këtu Malin e Zi, Bosnjën edhe Maqedoninë e Veriut. Si gjendarmeria jo vetëm se janë ofru në pikën e përbashkët kufitare, por edhe kanë shkel vijëndarëse, me qka ta bëjnë shkelin edhe marveshjes për menagjimin e përbashkët pikave kufitare, nuk është hera e parë që ata bëjnë shkelit kësaj marveshjes, por shpesoj tjetë e fundit. Ne pa tjetër se jemi të gatshëm u ballafaqu me çdo shkelje të tyre. Ndërkohë, të morë pas asaj që kurti e quajti provokim në fundjavë dhe tani me këtë ngjarje të re të ndodhur në kufirin në Mërdar, një nga thirrjet e kryeministrit të Kosovës është ktheni gjërsim 5 kilometra rreth kufirit. Ka patur një përgjigje për këtë kërkesë të kurtit, sepse është kërkuar një reagim dhe një përgjigje nga ana e ndërkombëtarëve, por ka patur një përgjigje konkrete? Kjo kërkesë e kryeministrit Albin Kurti ende s'ka marrë përgjigje, por një kërkesë të tillë ka shtuar me te edhe sot të ministri brendshëm Sveçla dhe ekspertët e sigurisë, të cilët kanë deklaruar para dy CNN se kjo duhet të bëhet sa më shpejt dhe duhet të kthehet më një herë para se incidentet të kthehen të jenë praktike ose mund të krijojnë atë çfarë kërkon Serbia, pra incidentet e mundshme në kufi brenda territorit dhe për të destabilizuar nga kufiri territorin brenda vendit ton, për të krijuar një imazh se gjoja e autoritetet tona janë duke ushtruar dhunë presion ndaj minoritetit serb i cili jeton në vendin ton. Kjo është ajo çfarë është kërkuar, por përgjigje duhet pritur saksisht gjatë kësaj jave, pasi autoritetet e NATO-s janë kompetente për rutjen e kufive të vendit ton, ende nuk kanë dhënë një përgjigje dhe pritet që kërkesat e tillë të fuqizohen, pasi siç ka deklaruar dhe ministri Bençep, kemi mbledhur një serë argumente, se cilat i kemi drejtuar tek partnerët tan, dhe këto argumente janë të bollshme që ky vendim të ndryshohet, pra tampon zona ose distanca mes policisë e kufitarëve të vendit ton dhe KFOR-it të kthehet në atë 5 kilometrën i cili ka qenë deri rreth vitit 2014. Dakord, falenderoj shumë për raportimin e sotit, për mbledhura dhe reagimet në lidhje me këtë ngjarje të përsëritur në ditët e fundit mes Kosovës dhe Serbisë. Ishim me kolegun Tomor Avdia.